Hetore Sequi me mbrëma, faleminderit që pranuat ftesën. Thank you very much for inviting me. Faleminderit juve që më keni It is a real ftuar. pleasure. Është një kënaqësi e veçantë për mua. Actually, I'm in a terrible situation today because Në of fakt fever jam në një and, situatë të as you vështirë sot, pasi can kam realize, temperaturë I don't have voice, dhe but I nuk could e kam not zërin dhe miss shumë your mirë, show. megjithatë nuk mund të mos I vija appreciate the forward, so në televizionin tuaj. Kisha dhënë fjalën dhe sigurisht do të vija. Të shkuara. We hope you can. Megjithatë, kur Bashkimit Evropian i ikën zërit apo ka temperaturë, mesazhet kanë ardhur gjithmonë të qarta. Yes. Po. Ambasadori Sequi, ju jeni një diplomat karriere. Keni qenë në Shqipëri si zëvendës ambasador nga viti 2000 deri në vitin 2004. Gjithashtu keni shërbyer me një mision shumë të rëndësishëm në Afganistan dhe në Pakistan. Riktheni në Shqipëri në vitin 2011 si ambasador i Bashkimit Evropian. Ka ndryshuar shumë Shqipëria në një dekadë nga hera e fundit kur ju ishit në të, dhe ka ndryshuar më për mirë se që kishit imagjinuar, apo? My answer would be yes and no. Përgjigjja ime do të ishte edhe po Yes, edhe jo. because, Po, për arsye actually I se found në fakt A different country. kam gjetur një vend tjetër të ndryshuar. This is really impressive. Dhe kjo është vërtet breslënëse. Dhe të gjithë mund të thonë të njëjtën gjë. Unë kam miq të cilët janë larguar nga Shqipëria përpara disa kohësh, janë kthyer dhe thonë, wow, i njëjti vend është ky? So it is very different. Pra, është një vend tepër i ndryshuar, por në të njëjtën kohë edhe i pandryshuar, për sa i përket pasionit të njerëzve, i pandryshuar për sa i përket The character. karakterit, personalitetit të shqiptarëve, që është aq tipik për shqiptarët. Unë mendoj se ky është një element në fakt të cilën unë e vlerësoj vërtet. Sot, In a painting exhibit. unë kam qenë në një ekspozitë pikturash të një miku tim të vjetër, dhe Few words I exchanged. me ato pak bisedë që bëm bashk përpara hapjes së kësaj ekspozite, unë i thash, në pikturat e tua unë mund të shoh jo vetëm ëmbëlsinë, por edhe energjinë, pasionin, që është kaq tipik jo vetëm i yti si person, por edhe i shqiptarëve, i të gjithë popullit shqiptar. So this is why it is. Kështu që kjo është edhe arsyeja sepse nuk ka ndryshuar Shqipëria. Megjithatë, këto vitet e fundit kanë qenë dinamike për zhvillimet shqiptare, sidomos në klimën politike. Pas kalimit të ngërçit politik, një situatë të mungesës dialogut dhe kompromisit midis palëve, erdhi marrëveshja e nëntorit. Si shikoni situatën politike në dritën e kësaj marrëveshje sot? Well, if we compare the situation Po ta krahasojmë situatën e sotme me ato që ka qenë përpara marrëveshjes së nëntorit, unë do të thosha që ajo që shikojmë është që ka patur ecuri apo progres, dhe kjo është sigurisht e qartë. for example, a Ne për committee, shembull kemi another committee in the një parliament, komision të posaçëm në discussing parlament, about i the cili po electoral diskuton reform. reformën We have, zgjedhore. a working group Po ashtu discussing about kemi the një rules of grup pune procedures që po diskuton of, rregulloren e parliament. parlamentit dhe kuvendit të ombudsman, Shqipërisë. was Kemi appointed avokatin e with a popullit, i cili landslide tashmë vote. u caktua me I një think votim 127. me There was a big 127 consensus. vota, pra kishim një konsensus A number of very të madh. important laws and Po ashtu codes një sër requiring ligjesh të a majority of rëndësishme dhe 3/5 kodes të cilat kërkojnë was 3/5 në parlament, So, I e që think, janë kaluar në the parlament, process- janë aprovuar. the Pra process mendoj is që going procesi positively. vetë po What ecën we në need mënyrë is the pozitive. consolidation Ajo of që the na duhet process, është and një what we need konsolidimi i is këtij that procesi. following the concrete Pra commitments që mbas that këtyre angazhimeve were taken konkrete in që janë November, ndërmarrë në then we nëntor, have concrete results. të kemi rezultate I think konkrete. this is the challenge for Unë the mendoj months se to kjo come. është sfida për muajt e ardhshëm. Megjithatë, po marr shkas nga rasti më i fundit, mandati i një deputete të Kuvendit të Shqipërisë, e cila u dorëhoq nga detyra, mënyra e interpretimit nga dy palët e politikës shqiptare tregoi që mjaftonte edhe një detaj, thjesht teknik, të zgjonte përsëri frikën e ngërçit. Tregon kjo një bërishtësi të politikës shqiptare për të ruajtur klimën e dialogut? It is clear that Është e qartë the process needs që to be procesi ka consolidated. nevojë që të konsolidohet.
I followed the discussion about the case. I kam ndjekur diskutimet për rastin të cilin ju përmendet. Dhe nuk është se jam aq pesimist për mundësinë për ta zgjidhur këtë problem. Unë mendoj se dinamika është e rëndësishme, por ajo për të cilat ne duhet të përqendrohemi është rezultati. Rezultati, ajo që do të shikojmë në fund, është tepër e rëndësishëm, sepse për ne do të nxjerrim raportin e progresit në tetor të këtij viti dhe ne presim që një sër gjërash të jenë arritur, të jenë kryer, që pra themi nga dita e sotme e deri në tetor. Prandaj mendoj që është e rëndësishme që të përqendrohemi tek procesi, pasi në fund të fundit ajo që konsiderohet si objektivi kombëtar është pikërisht ky, që të merret statusi i vendit kandidat dhe të ketë progres apo ecuri në rrugën drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Unë mendoj që ky objektiv kombëtar, ky objektiv i të gjithë popullit shqiptar mund të ndihmojë për të zgjidhur këto probleme, të cilat mund ta heqin vëmendjen nga rruga kryesore që është statusi i vendit kandidat në tetor. Pra, ende jemi në domenin e duhet, do të, teksa Shqipëria tashmë ka dorëzuar një plan veprimi nga Ministri e Integrimit për komisionerin për zgjerimin. Janë 12 rekomandime që duhen respektuar. Agenda e integrimit u la pak më njanë për shkak edhe të konfliktit ashpër politik të viteve të fundit. Sa shpreskeni që Shqipëria mund të marrë statusin brenda këtij viti? Së pari më lejoni të them në një mënyrë tepër të qartë që ky është një proces i bazuar mbi meritën. Këtu unë kam sjell planin e veprimit me vete, siç e shikoni, it is quite heavy, isn't it? Let's make clear one point. Por më lejoni të bëj të qartë një gjë. Ky nuk është thjesht një dokument me disa letra burokratike që i është dërguar burokratëve në Bruksel. Jo. Ky është një dokument tepër i rëndësishëm, i cili është hartuar me një proces gjithëpërfshirës me anë të konsultimeve të ndryshme. Qeveria e ka prezentuar një projekt të këtij plani veprimi në parlament. Po ashtu ka patur diskutime tepër të gjalla, unë kam qenë aty shpeshherë vetë, po ashtu në Komisionin e Integrimit Evropian ka pasur edhe konsultime me opozitën, me shoqërinë civile, që është në fakt një pjesë apo një hallë tepër e rëndësishme e shoqërisë shqiptare. Dhe në fund ky është rezultati. Po pse është i rëndësishëm ky plan veprimi? Është i rëndësishëm pasi në të kemi disa veprime konkrete të cilat duhet të vihen në zbatim në mënyrë që të përbushen 12 prioritetet kyçe. Dhe në të njëjtën kohë kemi edhe afate kohore. Pra, për ne ky është një plan udhërrofyes që nga dita e sotme deri në tetor që Shqipëria të përqendrojë të gjithë punën e saj për atë që duhet bërë në mënyrë që të merret statusi i vendit kandidat. Pra është një përpjekje kombëtare dhe duhet parë si e tillë. Megjithatë, duhet të shikojmë rezultate konkrete, duhet të shikojmë gjëra që janë të përfshira në këtë plan veprimi dhe të jenë të zbatuara. Po kjo është puna juaj. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar, por nuk mund t'ju zëvendësojmë. Megjithatë, plani veprimit ju thatë që ndihmon për të vlerësuar më pas në bazë të meritës nëse Shqipëria i ka përmbushur rekomandimet. Këtu unë kam dëshminë materiale. Pavarësisht është e vështirë të materializosh produktin në fund të ditës që do të na çojë drejt statusit. Ku jemi në këtë rrugë? Në mes të saj, pak më shumë se mesi? Sepse në një rrugë që bën, zakonisht kur je shumë afër fundit, thuhet se kthimi mbrapsht është gati i pamundur. E kemi kaluar këtë risk? Arsyeja sepse përbënda afatet kohore është pikërisht për këtë. Pra, janë disa gjëra që duhen bërë,
will be a monitoring process. Deri në tetor, The do të kemi Commission një will proces have the monitoring. The monitoring process will take place për këtë also proces in the monitorimi. Integration Committee. Ky do të bëhet edhe në Komisionin e Integrimit Europian, pra në Parlament, dhe nëse ne, ose më saktë, ju jeni në fillim të kësaj rruge, në mes apo në ndonjë vend tjetër të kësaj rruge, kjo duhet parë, duhet monitoruar dhe duhet vlerësuar në tetor. Dhe pikërisht të gjë do të bëjmë. Për që më konkret, në këtë rrugtim të Shqipërisë drejt integrimit, zgjedhjet kanë qenë një gur themeli. A ka shanse që statusi të merret përpara zgjedhjeve të 2013-s, apo mundet që Bashkimi Evropian t'i lejoj vetes edhe një benefit tjetër dyshimi, të presë dhe një produkt zgjedhjesh dhe më pas të vendosë për statusin? Elections are included Zgjedhjet in the janë key të priorities. përfshira në prioritetet kyçe. What is important, and Ajo what is që është really e critical, rëndësishme I dhe would që në say, fakt është kritike, is do të to thosha try unë, to është që conclude successfully within the që të deadlines përfundojmë brenda afateve kohore of punët the ad hoc committee, parliamentary committee on the electoral Komisionit reform. të posaçëm në This is very Parlamentit important për because reformën this zgjedhore. Kjo will, është from one tepër e side, rëndësishme, show the pasi nga willingness, njëra do të the real, tregoj as you say, angazhimin e politik vërtet to ose vullnetin progress in that politik, siç direction. thoni ju, And për secondly, ecuri, to dhe have nga ana a tjetër framework do të which thotë që do të will kemi një be, kuadër të caktuar in line with the i OECD cili or the do të recommendation linjë in me view rekomandimet e of OSBE elections o in tirit 2013. do So, të my answer shkoj is, pra për provided that things zgjedhjet e vitit 2013. Pra, are në done, rast se gjërat bëhen, yes, po, but things should be done. por gjërat duhet të bëhen. 12 rekomandimet janë udhërrofyesi, u shprehet ju, drejtmarrjes së statusit. Në shtypin shqiptar është folur gjatë edhe për ndonjë kriter të pashprehur, të pathënë, por që mund të marrë valencë të rëndësishme për gjatë këtij rrugtimi. Çështja e presidentit dhe hetimet e 21 janarit. U përmendën edhe nga bashkëraportuesit e Këshillit të Evropës. A do të kushtëzojnë ato? Le të themi panoramën vlerësuese të Bashkimit Evropian për përmbushjen e kritereve nga Shqipëria për marrjen e statusit. Now, let me say two things. Më lejoni të them dy First, gjëra. Së If I pari, were an MP, po të isha deputet, I would make two laws. unë do të kaloja, do is të aprovoja dy ligje. forbidden to Së pari, quote që the të key priorities dalohet or the opinion of the citimi Commission i without reading it prioriteteve before. apo i The second opinionit të law komisionit would be pa i to, lexuar ato, dhe i dyti do të ishte present in the që schools të prezantonim në shkolla the key priorities and to prioritetet explain. kyçe dhe të shpjegonim ato. Now, what it is very important Ajo is që është tepër e that rëndësishme issues ka të related bëjë me to faktin që also the çështjet që spirit of the kanë key lidhje priorities to be edhe me implemented. We speak frymën, about kanë të rule bëjnë of edhe me law, we speak frymën about e elections, zbatimit we speak të about a number of prioriteve things kyçe that të are shtetit së drejtës, of të critical zgjedhjes, importance të for zgjedhjeve, pra the gjëra që janë transformation of the tepër country. kyçe dhe të rëndësishme Of për every transformimin e country vendit. engaged in the Për çdo integration vend process. që është i So it is angazhuar clear dhe that që we merr shall pjesë keep pra në a këtë very, proces integrimi. Pra është e qartë and we shall watch që ne what do të it will shikojmë me happen from kujdes now ato që do të to ndodhë October që in ka every momenti field tanishëm which deri is tani involved në in çdo the key fushë priorities. ku kemi And pra then të we bëjmë shall me draw our prioritetet conclusions. kyçe dhe pastaj do të Our nxjerrim conclusion will be përfundimet. based precisely Përfundimi yt do also të on the bazohet, do të political bazohet will pikërisht edhe behind në angazhimin every apo vullnetin action politik that will lead pas to the çdo implementation veprimi of the që do të action plan. çojë në zbatimin e planit të Obviously, we veprimit. shall watch with great Sigurisht ne do të interest shikojmë me whatever interes is të related to the rule of madh law, like, gjëra for që kanë të example, bëjnë për shembull me hetimet, siç e përmendet edhe ju, të çështjes së 21 janarit, po ashtu edhe procesin që do të ketë të bëjë me zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të vendit. Pra unë mendoj që we shall be following very ne closely do të and we ndjekim shall nga afër make our zhvillimet në conclusion vend dhe do të known in nxjerrim October. përfundimet tona në tetor. And then, hopefully, the E më candidate pas, states will be proposed. shpresojmë që do të propozohet edhe statusi i vendit kandidat. Si e shihni gotën, gjysmë plot apo gjysmë bosh aktualisht? You see, I don't like to quote myself. Nuk më pëlqen që të citoj veten, recently megjithatë. I said Kohët e fundit that, unë kam thënë që I am neither pessimistic unë nuk nor jam as optimistic. I'm pesimist, simply as optimist. possibilistic. What does Unë it mean jam possibilistic? thjesht
is that I know njëri that që the target is dëshiron achievable. që e di se cili As është far as I know syndimi, Albanians, I dhe also know besaj that when there shqiptarët is a u solid di determination, edhe kur ka Albanians vendosmëri are të able plot, to shqiptarët mobilize mundën their forces to atëherë që të achieve results. mobilizojnë të gjithë energjitë e tyre që të arrijë rezultatin e Clearly they duhur. should do Por që what is sigurisht needed. që është e këshillueshme So që kjo të I bëhet, think të bëhen that ato gjëra që it is duhet impossible bërë. to say if Pra the është e glass is pamundur që të half, themi që gota full or është ose half gjysmë empty. plot ose gjysmë bosh. I Por think that unë if there mendoj is që në rast se solid ka determination and sincere vendosmëri commitment, të then the glass plot is dhe more than angazhim të half plot, unë mendoj atëherë që full. gota është më shumë se gjysmë e plot. Zoti Sequi, ju jeni angazhuar në një nisëm disa mujore dhe me ambasadorët e tjerë të Bashkimit Evropian për informimin e publikut për avantazhet e integrimit. Pavarësisht se shqiptarët janë shumë entuziast për integrimin e mbështesin integrimin e Shqipërisë në familjen e përbashkët europiane, dhe përfitimet edhe janë bërë dhe nuk janë bërë të qarta nga aktorët politik plotësisht, po ç'kosto do të kishte mosmarrja e statusit vendit kandidat këtë vit? Let me put it in a different way. Më lejoni ta them ndryshe. I would speak in terms of benefits Do të rather flas than për cost. Because I want përfitimet to see dhe the- jo koston. the positive side. Duaj që të shikoj aspektin pozitiv të kësaj çështje. Benefits are a lot. Përfitimet Very janë të recently, shumta. Commissioner Füle Kohët said e fundit, something very eloquent komisioneri Fyle ka thënë about diçka vërtet transformation. elokuente për Transformation transformimin, për in terms shndërimin, of shndërimin për sa i përket një to a shoqërie e situation cila in which rule kalon of law is në një stronger, situatë ku in a shteti situation ligjor in which është më i fortë, economy ku gets more ekonomia prosperous, in a është më situation in begat, which në një situatë ku all those values të and gjitha rules këto vlera dhe which are the rregulla, të foundation of the cilat janë edhe European themeli building i progressively ndërtimit të Bashkimit are Evropian, embodied së bashku janë pra in a country. të So basically, mishëruara integration në is një about vend. one thing, Pra if I have integrimi to say it in a është very ka të bëjë simple vetëm me way. një gjë, në rast se do To duhet make ta sure them that the fare country thjesht, works për in a të better siguruar way. që vendi Now, funksionon në what një are the libër të benefits? mirë. The benefits Atëherë are cilat evident. janë përfitimet? Përfitimet The janë të benefits qarta, are- përfitimet I know janë that, for example, you have që për shembull a very beautiful ju keni little daughter. një vajzë vërtet shumë të bukur. What is the future that you Për cila është project for your ardhja daughter? që ju mendoni A që do country të where, ketë for vajza example, juaja, më falni, pra një increasingly vend human rights ku are promoted? gjithnjëherë më Probably yes. tepër A promovohet të country drejtat e njerëzit, in besoj which, se po. Një vend ku merit merita is the leading është elementi udhëheqës element for deciding on për të vendosur public administration, për for shembull example, or për administratën promotions, publike ose për where promovimin apo corruption për ngritjen e decreases. karrierë, I për think yes. rënien e These are korrupsionit. among the Po, benefits of mendoj që integration. këto So, janë in other words, përfitimet I e prefer to integrimit. Pra me focus on fjalë të this. tjera, About the unë campaign, dëshiroj që të yes, përqendrohem në këto you're right. What gjëra, we need to do ndërsa is për to fushatën explain po in a keni të clear drejtë. Ne way duhet të what shpjegojmë does në it një mean mënyrë të qartë se çfarë do të thotë integration. What is the integrimi, benefit se that cili është every single Albanian përfitimi can që get çdo from that? shqiptar mund të marrë nga integrimi në This is Bashkimin not easy, Evropian. but Kjo this is nuk është e necessary. lehtë, por është e And it is domosdoshme. necessary because Është e domosdoshme I am fully për arsye se convinced unë jam that every vërtet single plotësisht i bindur që that çdo civil shqiptar society, media, and I thank you very much for shoqëria civile, inviting media, me dhe ju to falenderoj vërtet speak shumë about që më this. keni ftuar që të flas këtu për Can këtë gjë sot. be a kind of Që propellant të gjithë pra in të this jenë direction. shtys në këtë We drejtim. are planning with the Ne po number of planifikojmë European bashkë me ambassadors in May njësër to ambasadorës have të a Bashkimit European Evropian në Shqipëri që në which is maj addressed to të kemi different një segments muajin of the Evropian. society, Dhe young people, kemi të bëjmë këtu me të rinjt për shembull, po intellectual, ashtu me intelektualët, children, and so edhe on. me fëmijët. This is a tool in order to Ky explain është një in mjetme të të cilin simpler ne way dëshirojmë what is të integration. By the shpjegojmë way, në një mënyrë I më would të like thjeshtë se to ç'është Bashkimi Evropian offer dhe you integrimi. this, Dhe me qëra fjala dëshiroj që which t'ju ofroj is, this is këtë. the first Kjo shirt. është edhe This is bluza e actually you're the parë first one dhe jeni personi i parë to receive this. që e This is about merrni our këtë. European month. Është muaji i Evropës në vitin we 2012 trust dhe is, ne by the kemi way, besim the me title qëra fjala is titulli growing është stronger që ne together, which is rritemi precisely së what we want bashku, to do. rritemi së bashku, më të fortë. The challenge këtë is to dëshirojmë që explain. Ndjesia e pare Sfida përkatësisë në Europë, jo gjeografike, sepse aty kemi qenë gjithmonë, po drejt familjes ku duam të integrohemi. Absolutely, but you see,
we need to understand one thing. Po duhet kuptojmë Those një gjë. who have understood that are fighting, Ata are që working kanë kuptuar for dhe those po which are the luftojnë European për ato values, që janë vlerat European europiane, rules, are already European rregullat citizens, and we europiane. need really to build on that. Ne vërtet jemi qytetarë europianë dhe duhet të ndërtojmë mbi këtë gjë. The Të greatest punojmë mbi këtë dhe unë mendoj challenge që is to be able sfida to më e explain in madhe a plain është që në një mënyrë të thjeshtë ne të jemi në gjendje që të shpjegojmë njerëzve, për shembull kopshtarit tim ose një plakë në lesh për shembull, se cilat janë përfitimet. Pra, të jemi në një pozitë ku ne të përgjigjem një pyetje të thjeshtë, unë çfarë përfitoj nga integrimi. Dhe kjo është arsyeja, sepse unë dëshiroj që të përqendrohem tek përfitimi dhe jo kostoja. Kjo është sfida. Ju flisni për një bashkim europian tek i cili presim të aderohemi, i cili natyrisht përmirëson edhe cilësinë e jetës në Shqipëri. Mirë po, Europa nuk është ajo e 5 apo 10 viteve më parë, ase një viti më parë. Po përjeton Eurozona krizën e borxheve sovrane. Flitet për ta shtuquajtur në lodhje nga zgjerimi. Ka një krizë ciklike që kthehet e rikthehet në Shqipëri. Mendoni që këta faktor mund ta vështirësojnë rrugtimin, pra të ulin në ritmet, qoftë në pritshmëritë që ka Europa për zgjerimin e saj, apo edhe entuziazmin e vetë shqiptarëve për këtë integrim? You are referring to a very important issue, Ju po flisit për një çështje tepër të rëndësishme, e cila është prania e atyre që quhen euroskeptik. Dhe argumenta gjatë kësaj periudhe kanë patur shumë për shkak edhe të vonesës së ecjes së Shqipërisë drejt statusit. I try to see opportunities in Unë përpiqem që të shoh phenomenon. mundësitë në çdo And I fenomen, will surprise you if I say that dhe do të t'ju Eurosceptics çuditja are po my t'ju best thosha që allies. euroskeptikët janë The alatët e reason mi is më të simple. mirë. Arsyeja është e thjeshtë. Diversion. The reason is simple for this. Është e thjeshtë. It is a further incentive Është to një understand shtys akoma më e madhe që what të can be the kuptojmë doubts se and to cilët mund address të jenë the doubts. dyshimet dhe t'i trajtojmë In këto terms of dyshime. fatigue, frankly Për sa i përket speaking, I don't lodhjes, see, unë fatigue. t'ju them të drejtën nuk e shoh I can këtë lodhje. Basically show you in Dhe a mund very t'ja simple tregoj way. këtë dhe në një mënyrë If there tepër were të fatigue, thjeshtë. Po të kishte lodhje, well, pra in a lodhje për situation zgjerimin of, në një financial crisis in situatë të një Europe, krize financiare në simply Europë, said, atëherë thjesht mund të kishim thënë our për shembull commitment, që even in financial terms, will decrease. angazhimi edhe në terma Which was not the financiar do të case. ulet për We would shembull have për had Shqipërinë. good Dhe nuk ka justification qenë to ky say rast. Do të kishim pasur mundësinë që ta crisis. justifikonim këtë çështje, But duke we thënë ka didn't. krizë në And I Europë, will por give you nuk e some bëm very, këtë. Dhe simple për shembull figures. dëshiroj t'ju jap disa shifra. A few weeks ago I signed Përpara disa a javësh, financial unë agreement shkrova një with marrëveshje Minister Bregu. kontraktuale financiare And me this was ministrin Bregu. 82 million euros agreement. Një marrëveshje për 82 milion eurosh për vitin 2012, e cila përqendrohet në disa sektorë që janë për shembull infrastruktura e të tjerë, asistenca teknike, për shembull asistenca apo ndihmë për Ministrinë e Drejtësisë, për doganat apo institucione të tjera. 82 million euros. 82 milion euro. And in the last 6 years, Dhe në 6 vite të fundit, ose në 7 vite të fundit, allocated ne half a kemi billion euros. caktuar And this pace will 5 continue, billion will not stop, euro. despite the crisis. What does it mean? Çfarë do të Means thotë? that Nuk we ka are very ndaluar serious këtë gjë. about, Kjo do të thotë që ne jemi integration of serioz për Albania. We are very integrimin e committed. Shqipërisë në BE. This is a question Jemi of të angazhuar responsibility, për këtë. mutual Pra ka të bëjë me përgjegjësi reciproke. responsibility is to Përgjegjësia assist, jonë është që të asistojmë mobilizing duke our energies, mobilizuar even financial energjitë ones. tona, qofshin këto edhe Your financiare. responsibility is to Përgjegjësia make a good use of juaj money është që të and përdorni mirë to këto para be serious dhe të about jeni your serioz process of për integration. procesin tuaj të But this integrimit. is the proof Por that kjo është we are prova serious and there is që no ne fatigue from jemi us. serioz dhe nga And ana I jo nuk ka lodhja wouldn't see për any zgjerimin. fatigue also Kështu që from your nuk do të shifja as lodhja nga ana juaj. On the Për average, we hyrja në have BE, 90% mesatarisht ne of kemi Albanian people 90% in favor të of popullsisë integration, shqiptare që janë which në is quite a favor remarkable, të integrimit në Bashkimin quite a Evropian, që remarkable është figure. vërtet një shifër impresionante.
one might argue that do shta dikush mund të thotë që some are not clear about what does it mean. Disa nuk janë tepër të qartë se çfarë do të thotë integrimi. Some could argue that there is a confusion with visa liberalization. E kanë gatruar këtë me çështjen e liberalizimit të vizave, që në fakt për mua nuk është kështu. But again, still there is a big enthusiasm. Ka entuziazëm në Shqipëri dhe më lërë të them edhe një gjë tjetër. Procesi i integrimit të Shqipërisë në BE shihet në një mënyrë pozitive edhe nga partnerët të tjerë ndërkombëtar. Dhe shpesh kemi diskutuar me ambasadorin Arvizu çështjen e integrimit të Shqipërisë në BE dhe më duhet t'ju them që ai është një nga personat më të bindur dhe më të fortë dhe mbështetësit më të fortë të këtij procesi. Për arsye se kjo është në të mirën e Shqipërisë dhe në të mirën e çdo shqiptari. Atëherë, cila është sfida? Sfida është që të vazhdojmë ta kemi këtë nivel angazhimi, që të përpiqemi të kuptojmë gjithnjëherë më tepër që integrimi është një prioritet kombëtar dhe është në interesin kombëtar. Në rast se e kuptojmë këtë, atëherë të gjërat e tjera do të vinë, do të bëhen. Megjithatë, po të kemi parasysh rastin e vendeve më të fundit aderuara në familjen e përbashkët europiane, formula dha fryt, i referohen për shembull rastit të Rumanisë, ku integrimi shpejt, megjithëse kriteret nuk ishin mbushur plotësisht, i dha udhë transformimeve dhe nismave për reforma shumë të rëndësishme. Në këtë rast mos kërkoj një rol edhe më aktiv i Brukselit. Ju vetë shprehni që integrimi është një gurkyç në transformimet e vendeve që aspirojnë në familjen europiane. I apologize, I lost the Ju kërkoj ndjes, po nuk e kuptova pjesën e fundit, nuk e dëgjova më saktë. Jeni shprehur që transformimet e rëndësishme ndodhin pikërisht për shkak të rrugtimit drejt integrimit. Mos duhet një rol më aktiv i Brukselit në rastin e Shqipërisë? Brussels should play a more active role. Nëse Brukseli duhet luajë një rol më aktiv, Brukseli po e luan këtë rol aktiv dhe në fakt rolin e duhur. Të jemi të qartë për një gjë. Ky është procesi juaj, kjo është përgjegjësia juaj. Ne mund t'ju ndihmojmë, ne nuk mund të bëjmë punën tuaj, ne nuk mund t'ju zëvendësojmë. I want also to thank you for this. Ashtu, në fakt, dëshiroj t'ju falenderoj për këtë pyetje, për një arsye. Të jemi të qartë edhe për një fakt tjetër. Nuk ka një standard të dyfisht. Po, dy shpejtësi më falni, zoti ambasador, dy shpejtësi ka. Për shembull, në njërin anë, të paktën në rajonin ton, kemi Serbinë, Malinezi, Maqedoninë. Ndërkohë që Shqipëria është thuajse në një lidhje me Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën, pavarësisht se nuk ka probleme kufish, probleme konfliktesh etnike, apo çështje të pasgjidhura me fqinjët. Again, I am very grateful for this point because, again, no double standard, nuk ka standard të dyfisht, merit-based process, është një proces i cili bazohet në merit, dhe së treti, shembujt që dhat ju janë shembuj pozitiv, pasi ata kanë treguar që dera për Bashkimin Evropian është e hapur në rast se bëhet detyra e shtëpisë. Zoti Sequi, sa herë që vinë raportet e Bashkimit Evropian në Shqipëri, e ju më mirë se kushdo tjetër, mund të keni dalluar që lexohet në mënyrë ambigue dhe madje tentohet dhe të shqipërohet nga klasa politike shqiptare. Pse janë shanset të përvetësohet një qëndrim i faktorit ndërkombëtar apo i Bashkimit Evropian që në burim, le të themi, përvetësohet nga klasa politike, që është në favorin e njërës apo të tjetrës? I think it's a very simple Unë mendoj që ky është një fenomen i thjeshtë. Për sa na përket ne, unë mendoj që ne flasim në mënyrë tepër të qartë. Ndonjëherë çështjet artikulohen dhe deklaratat tona artikulohen. Ekziston tendenca, por në fakt jo vetëm në Shqipëri, tendenca që të merren vetëm ato argumente ose ato pjesë të deklaratave tona që në një mënyrë apo në një tjetër janë të themi më miqësore ndaj njërës palë apo tjetrës. I think
Mendoj që kjo nuk është se nga çudit tashmë, është një situatë normale edhe në vende të tjera, por ajo që është e rëndësishme është që ne të vazhdojmë të flasim qartë dhe ta bëjmë tepër të qartë atë që mendojmë për procesin e integrimit evropian, po ashtu edhe për çështjet e tjera që kanë të bëjnë me procesin e integrimit në BE. Më falni nëse mund të quaj Sonila. Kjo është edhe përgjegjësia juaj, është përgjegjësia e medias. Për arsye se është tepër e rëndësishme që media të përpiqet që të ofrojë opinionit publik në mënyrën më të saktë, objektive dhe të paanshme atë që themi ne, se cili është kuptimi i deklaratave tona, dhe jo thjesht që të kapë që media, për shembull të kapë këtë pjesë këtu apo një presje atje. Ju shqetëson kjo gjë konkretisht? No. It is not. It is not a concern because we shall nuk është shqetësuese për ne, sepse ne do të vazhdojmë të flasim qartë, ashtu siç përpiqemi që të bëjmë. Por unë mendoj që është tepër e rëndësishme edhe për t'i ofruar opinionit publik një informacion të plot, të qartë dhe gjithëpërfshirës për atë që po thot komuniteti ndërkombëtar, në veçantë sigurisht unë personalisht për Bashkimin Evropian. Dhe në këtë pozicion të diplomatit, ku her pas here deklaratat, qoftë edhe tuajat, janë lexuar ndryshe nga klasa politike, ju është dashur të jepni shpjegime si arbitri që mund të ketë dhënë një penalti në favor apo në disfavor në një moment deciziv të lojës. Thënë ndryshe, meqense qendra e besimit të opinionit publik zhvendoset në Washington apo në Bruksel shumë herë, ju ka vënë ndonjëherë në qendër të vëmendjes dhe të nevojës për dhënë shpjegime se nuk jeni as me njërin apo as me tjetrën palë? First of all, let me say very clearly Së pari më lejoni të them tepër qartë që unë nuk jam dhe nuk e shoh vetveten si arbitër, por si partner. Dhe unë e shoh punën time jo si arbitër në një lojë futbolli, por si një person që përpiqet të ndihmoj dhe që të jetë i dobishëm për Shqipërinë, që të ajo të ecë përpara në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Unë jam plotësisht i bindur që ne duhet të promovojmë një slogan që është pronësia shqiptare, që ky proces duhet të jetë në dëduar, siç është të jetë në pronësi të shqiptarëve. Dhe unë jam i sigurt që kolegët e mi ndërkombëtare shikojnë realitetin në të njëjtën mënyrë se unë. Ne nuk jemi arbitra, por jemi partner dhe jemi plotësisht të përkushtuar në atë diversitetin tonë, do të thosha, sepse kemi të bëjmë këtu me shtete, me institucione, me organizata ndërkombëtare, të gjithë ne jemi të përkushtuar që të sigurohemi që Shqipëria të jetë në pozicionin më të mirë të mundshëm që të ecë përpara. Por sërish, kjo është një punë që do të bëhet nga ju. So it's our process, yes. Një ndër elementet më të rëndësishëm të këtij rrugtimi dhe një afat që duhet plotësuar është reforma zgjedhore. Në dijenin tuaj, për sa informacion keni, mund të mbyllet brenda muajit prill? I hope. Shpresoj. I think there are the preconditions. Mendoj që ka parakushte. There is a goodwill. Mendoj që ekziston vullneti i mirë. Sigurisht që çështja është komplekse, më duhet të them që ka një angazhim të fortë të institucioneve, të cilat janë aty për të mbështetur dhe duhet të përmend këtu për shembull ose BE-n, kolegun dhe mikun tim, ambasadorin Wolfak, i cili është tepër i angazhuar dhe së fundi kanë përgatitur për shembull një seminar të rëndësishëm për reformën zgjedhore, ku të gjithë aktorët kryesor ishin ulur rreth të njëjtës tryez duke diskutuar këtë çështje. Pra, unë mendoj që është e rëndësishme, por që kjo varet nga ju. Ju e keni në dorë. Në 52 rekomandimet e OSBE-ODIR-it për reformën zgjedhore, nuk ka një të shprehur për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Megjithëse ky i fundit është bërë çështje diskutimesh, debatesh, midis partive të mëdha dhe atyre të vogla.
Dhe kjo kërkesë bëhet në emër të barazisë së votës, sipas tyre. A ka një shqetësim faktori ndërkombëtar apo qoftë edhe një kërkesë për rishikimin e sistemit, korrigjimin e tij? Në 12 prioritetet kyçe të Komisionit Evropian është tepër qartë që që dëshirojmë që rekomandimet e OSBE-ut deri të zbatohen. Dhe kjo ka qenë edhe pjesë e debatit edhe në të Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore në Parlament. Unë me qëllim e kam përmendur seminarin që organizoi OSBE-ja, i cili ishte tepër i suksesshëm, sepse e kam kuptuar që në të u diskutuan një sër çështje të rëndësishme. Nga këndvështrimi ynë, ajo që është e rëndësishme është që të zbatohen këto rekomandime, që të sigurohemi që zgjedhjet e vitit 2013 të kemi atë që ne quajmë pra një fushë ku të gjithë të jenë në një pozitë ku ata mund të konkurrohen nga e njëjti pikërisja, dhe sërish kjo çështje është për diskutim, është truar për diskutim për forcat politike shqiptare. Unë mendoj që në rast se ata duan të diskutojnë këtë gjë, kanë mundësinë dhe kapacitetet ta bëjnë këtë. Një tjetër çështje e rëndësishme në kuadër dhe të rekomandimeve është shteti ligjor, respektimi i institucioneve të pavarura, reforma në drejtësi. Sa e sfidon sot vullneti politik rregullat demokratike dhe institucionet e pavarura? Unë mendoj që vullneti politik është në mënyrë absolute i rëndësishëm për çfarë do gjëje. Unë për shembull, për mua mendoj që suksesi ndodh kur janë tre gjëra. E para kur ka vizion, dhe mendoj që e kemi këtë vizion, pasi vizioni është opinioni, për kur flasim për integrimin, është opinioni i Komisionit Evropian, pra raporti i progresit. Janë 12 prioritetet kyçe. Plani i veprimit që ka të bëjë, po ashtu kemi bëjë me burimet, kemi për shumë burimet financiare dhe kemi folur edhe për burimet financiare, janë burimet njerëzore, dhe në Shqipëri këto burime janë aq të pasura, burimet njerëzore, e në fund kemi vullnetin politik. Sa është ky vullnet politik do ta shikojmë, por unë kam vënë re që ka vullnet politik për të ecur në drejtimin e duhur. Sërish, kjo duhet konsoliduar, ne do të duhet të shikojmë rezultate konkrete, dhe që t'ju flas haptazi. Ky do t'jetë edhe suksesi për të marrë statusin e vendit kandidat. Ju përmendet institucionet, shtetjen e së drejtës apo sundimin e ligjit, këto janë tepër kritike për ne. Sundimi i ligjit apo shteti i së drejtës është një edhe nga themelet e Bashkimit Evropian. Kjo është arsye sepse ne tregojmë kaq kujdes për çështje që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, me prioritetet kyçe. Për shembull, do të shikoni që disa prioritete kyçe janë të lidhura me të në mënyrë të drejtë për drejtë ose jo të drejtë për drejtë. Dhe pastaj flasim për institucionet. Jean Monnet, një nga etërit themelues të Bashkimit Evropian, ka thënë që asgjë nuk është e mundur pa njerëzit, pra pa burrat apo gratë, por asgjë nuk zgjat pa institucionet. Ky është vizioni ynë. Kjo është arsye sepse ju më keni dëgjuar kaq herë që unë flas për rëndësinë e respektimit të institucioneve, e rëndësisë së pavarësisë së institucioneve. Si që thatë edhe ju, kjo është një filozofi, është një gjë praktike, është po ashtu edhe pjesë e këtij transformimi, e këtij procesi shndërrues që ka përmendur komisioneri Fyle, të cilin e kemi diskutuar tashmë. Korrupsioni është një tjetër aspekt i rëndësishëm, i cilin Brukseli ushtron një presion shumë të fortë në kuadër të përmbushjes dhe të rekomandimeve. Si e masni rezultatin aktual të kësaj lufte? Lufta kundër korrupsionit është një çështje e rëndësishme, serioze.
Gjë ka arsye sepse thash që unë dëshiroj që raporti i progresit të lexohet edhe në shkolla pikërisht për këtë arsye, pasi ne kemi një kapitull për korrupsionin në gjyqësor. Ajo që do të dëshironin të shikonin ne, shumë në fakt, është të kishim një historik të qartë të hetimeve, të ndjekjeve penale dhe të dënimeve. Po ashtu dhe këto në një nivel të lartë. Dhe kjo është pikërisht ajo që doja të thosha kur përmenda rezultatet konkrete. Lufta kundër korrupsionit është një çështje komplekse në shumë vende kjo. Dhe unë mendoj se fjala kyçe për ne këtu është historiku. Duam të shikojmë pra një sër rezultate. Vlen kjo dhe për çështje të mbyllura apo edhe çështje në proces? Sorry? Investigation, prosecution, conviction hetimi, ndjekja penale dhe dënimi janë çështje të cilat në vetvete përfshin çdo gjë. Megjithatë, më lejoni që të përmend diçka të cilën unë mendoj që është një zhvillim pozitiv. Një nga rekomandimet që kemi bërë edhe në raportin e progresit vjet në tetor ka qenë heqja e imunitetit për gjyqësorët, për gjyqtarët, më falni, po ashtu edhe për deputetët dhe për nëpunësit e lartë. Unë mendoj që këtu kemi një angazhim të mirë për të ecur përpara. Dhe unë mendoj që të trajtimi çështjes së imuniteteve, pra jo për të përdorur imunitetin për mos të shkueshmëri, por kjo mendoj që do të ishte një arritje tepër e mirë në drejtimin e duhur, në drejtimin e luftës kundër korrupsionit. Dhe kjo në vedire nuk do të ishte, nuk do të mjaftone pasi do të duheshin dhe rezultatet të tjera, pra në ato që thamë hetimin, investigimin, por edhe në ndjekjen penale, por mendoj që do të ishte një hap i mirë në drejtimin e duhur. Pra, do të përmirësonte rekordet e Shqipërisë në këtë rast, miratimi një ligji për kufizimin e imunitetit. It would be a very good and positive and very much needed step. Një hap shumë i mirë, i rëndësishëm dhe i nevojshëm. Për shumë çështje që unë ju pyeta gjatë kësaj interviste, zoti Sequi, vullneti politik ishte tokë fjalë që i përdorur më shpesh. Politika shqiptare sot ka dy të fortët e saj, në konotacionin pozitiv të fjalës, jo atë negativ. Kryeministri Sali Berisha dhe lideri i opozitës Edi Rama, në kontaktin tuaj me ta, në perceptimin që keni krijuar si një njohës i mirë i politikës në Shqipëri, ju ngjajnë më shumë si dy lider të aftë të prodhojnë konfliktin, apo të krijojnë kompromisin kur më pak pritet? Let me say, më lejoni të them, I know both the Prime Minister and the leader of the opposition from before. Si kryeministrin ashtu edhe udhëheqësin e opozitës dhe i kam njohur që më parë përpara në të kaluar dhe unë vazhdoj. I would say a very good relation, increasingly good relation. Një marrëdhënie gjithnjë më të mirë me ta. I respektoj të dy shumë. I respect their commitment and their respektoj angazhimin e tyre, përkushtimin e tyre dhe faktin që ata janë të hapur. I see and I detect dhe gjithnjë më tepër shoh që për ta integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është gjithnjë e më tepër një prioritet kombëtar. Duke ju kthyer tani pyetjes tuaj, konflikt apo dialog, compromise? Well, you see, Europe Në fakt, Europa është pikërisht është themeluar, të themi, është bazuar në dialog, në kompromis. Dhe në rast se do të më duhej që të gjykoja arritjet që nga nëntori e deri më tash, pavarësisht për shembull një situate që mund të ketë shkuar drejtime të ndryshme, pra mund të themi që unë mendoj që kemi parë gjithnjë më tepër një
një dërgjegjësim të fortë të asaj se sa e rëndësishëm është drejtimi për NBE për Shqipërinë. Dhe sigurisht edhe një herë pra Europa është bazuar tek dialogu dhe kompromisi. Nga një diplomat karrierë. And I think it was rather clear. Jo, mendova që ishte tepër e qartë. Për ata që dinë të dëgjojnë. Zoti Sequi, duhet ndalem pak tek një çështje e rëndësishme që i bën hije ose dritë marrjes së statusit, të cilët ju e përmendet edhe në kryet kësaj interviste. Zgjedhja e presidentit. Komuniteti ndërkombëtar është treguar i kujdesshëm të flasë për një proces gjithëpërfshirës, për zgjedhjen e një figure që garanton unitetin e kombit dhe institucionet e pavarura. Megjithatë, duke njohur qëndrimin që kanë tashmë palët, kreu i majorancës për një figurë të Partisë Demokratike dhe lideri i opozitës për një proces konsultimesh, në fund të ditës nuk mendoni që respektimi i kushtetutës dhe zgjedhja e një presidenti pa paragjykuar me 84 apo 71 vota mbetet garantues për kreun e ardhshëm të shtetit? Thank you for this question. This is a very Faleminderit për këtë pyetje. Very I would say critical question. Do të thosha që kjo është një pyetje tepër e rëndësishme dhe kritike. I expect Unë, në fakt, e pres që presidenti i Republikës të zgjedhet sipas kushtetutës, dhe në kushtetut ju keni dy gjëra, mekanizmin për mënyrën se si zgjidhet presidenti dhe atë që quhet identikiti i presidentit, që është përfaqësuesi i unitetit të shqiptarëve. Është e qartë, siç e kam thënë, që ne do ta ndjekim me kujdes dhe me interes të thellë të gjithë procesin që do të çojë në zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të Republikës. Dëshirojmë që të shikojmë gjithë përfshirje. Por më lejoni të them që presidenti i Republikës në çdo vend ka një pozicion të caktuar, sepse ashtu siç është thënë edhe në kushtetut, përfaqëson unitetin e popullit. Dhe ajo që është tepër e rëndësishme është që presidenti i Republikës do të jetë pas vitit 2013 elementi i të themi i garantimit dhe vazhdimësisë pas zgjedhjeve. Pra është e qartë që ky është një nga aspektet e rëndësisë të presidentit të Republikës. Më lejoni t'ju tregoj një histori. Po të më kishit pyetur, ose më thakt ju them diçka personale. Po të më kishit pyetur për para 4 muajsh, nëse unë kisha një emër, thjesht vetëm nga aspekti personal, do t'ju kisha thënë po. Dhe emri? Dhe emri është? I will tell you a story. Më lejoni t'ju tregoj këtë histori. I went few months ago. Për para disa muajsh. And I'm telling you this story with a great emotion. Dhe në fakt kam emocione, më ndjej emocione dhe tani që po e tregoj këtë histori. Vajta që të takoja një mikun tim në spital. A friend who actually passed away after 2 days. I cili fatkeqësisht u da nga jeta pas disa ditësh. Ishte zoti Sabrigodo. I very vividly remember that meeting which was the last. Atë takim, se si ishte edhe takimi i fundit. He was having his oxygen. Po jepnin oksigjen. When I went to see him. Kur vajta që ta takoja, he revived. Ai sikur pati energji dhe filloi të fliste për Shqipërinë. He told me something. Më tha diçka, më tha disa këshilla, më tha diçka që në fakt nuk do ta ndaj këtu me ju sonte. But in that moment, por në atë I really moment, felt më të vërtet,
with great emotion. Djeva emocionet të And mëdha. this memory I will treasure Dhe forever. këtë do ta mbaj mend gjatë gjithë jetës, se sa i përkushtuar ishte ai njeri. How much he loved Se sa shumë Albania. e donte ai Shqipërinë. And Sabri Godo Sabri Godo, për bedimet three features kishte 3 that karakteristika were very characteristic. të cilat ishin vërtet Very shumë të strong veçanta për të. European Kishte inclination, bidja të forta europiane, great integrity, kishte një integritet I të would madh, say dhe do outstanding të thosha edhe negotiating skills. aftësi fantastike negociimi. He was in a good position Ai to ishte në një pozicion të mirë ku mund majority and opposition. të fliste si opozitës ashtu edhe mazhorancës. Now, the reason why I told you this story Arsye sepse ja u tregova këtë is histori simply because I want to për arsyen e thjeshtë se unë tell you that dëshiroj t'ju them as a paradox. që për paradoks I saw him 4 unë months ago e as pasha an të ideal përpara 4 muaj si një was president purely a ideal, personal pavarësisht se ky ishte view një mendim based im also personal, i bazuar my natyrisht personal relationship tek marrëdhënia of ime deep friendship personale with him. e një miqësie tepër të fortë me të. Coming back to your question, Por, duke ju kthyer tashmë pyetjes I think tuaj, that unë mendoj clearly the president will be që elected është tepër e qartë që presidenti do të the zgjidhet Constitution, sipas and I again said duke ndjekur mechanism and kushtetutën. identikit. Dhe atë që thash And clearly identikitin, we will dhe watch with great është e interest qartë që ne do të ndjekim me process of interes të election, madh which procesin we e kësaj hope, zgjedhjeje we trust, dhe për cilën e shpresojmë dhe kemi besim që do të jetë a process një which will proces show i cili do të the tregojë willingness of edhe Albania to dëshirën progress e Shqipërisë European për të path ecur përpara and to drejt rrugtimit të have saj në Bashkimin and to Evropian make the right choice. dhe për të bërë zgjedhjen e duhur. Sabri Godo u shua, nuk jeton më, është një humbje, një vlerë e tillë për jetën publike në Shqipëri. Por një Sabri Godo i dytë, një filozofi e tillë e të parit të çështjeve, të politikës, a mund të portretizohet në një tjetër imazh nëse do ta pyesja sot ambasadorin Sequi? If you ask me today, I would say that what Po is të më pyesni important sot, do të probably thosha is që ajo not që është e rëndësishme është që jo që të now, diskutojmë today about tani, names, sot, but emrat, rather about por the process, procesin, një proces which i cili I trust will be ka besim a process që do të jetë një of, proces an inclusive process i bazuar and tek gjithë përfshirja dhe një proces process pozitiv speaking. nga aspekti politik. Dhe një president me 71 vota, si do të shihej nga Bashkimi Evropian? I zgjedhur me 71 vota. Po marr rastin më të keq të mundshëm. Dhe po shoh gotën gjysmëbosh. Again, I should come back to my Sërish, glass, which më is the duhet t'i glass of the kthehem gotës, possibilistic, not the gotës që pessimistic or gjërat the janë të optimistic. mundshme, I nuk said janë that, as the pesimiste, Constitution you as have optimiste. Unë e thash the që mechanism në kushtetut and you ju have the keni identity. mekanizmin, keni edhe So I would like to identikitin, focus, broadly kështu që speaking, dëshiroj që të on përqendrohemi every në aspect përgjithësi which involve the tek të election gjitha of the aspektet që President kanë të bëjnë me zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të So I think Republikës së that if we Shqipërisë. Prandaj mendoj consider që në rast in se its comprehensive ne complexity marrim në the konsiderat process, gjithë kompleksitetin which e again I këtij said procesi, should be, i cili in my edhe view, një herë e them për mendimin inclusive tim duhet and jetë positive gjithë përfshirës dhe political pozitiv, terms, then I think the conclusion nga aspekti will be politik, atëherë mendoj që përfundimi positive do të as jetë well. pozitiv. But it is, Po ashtu. again, your president. Por sërish, ai do të jetë presidenti juaj. What I can confirm is that we shall Unë mund t'ju watch very konfirmoj vetëm cautiously që and ne very do ta carefully ndjekim the nga process. afër të gjithë We talk procesin. about process, Dhe and personally flasim për speaking, procesin I dhe would nga like to speak about këndvështrimi names, personal. only about process. Unë nuk dëshiroj që të flas për emra, po vetëm për procesin. Kam dhe 2 pyetje të fundit, zoti ambasador. Çështja e presidentit të Republikës mori rëndësi të veçantë edhe për një specifik tjetër. Pavarësisht diskutimeve nëse do të zgjidhet me 84 apo 71 vota, ai që sot është presidenti në detyrë
e që ndoshta nuk bëjmë mirë që flasim për të ardhshmin, kur ende ushtron funksionet e tij, zoti Bamir Topi ka shprehur ambicin e tij politike për qenë pjesë e skakjerës. A e ka ndikuar kjo klimën politike, kjo shprehje ambicie? Dhe si gjykoni punën e presidentit Topi në këtë mandat ti? Well, first of all, let me say that Së pari më lejoni të them që unë asnjëherë nuk flas, nuk bëj komente për institucionet. Arsyeja është tepër e thjeshtë. Siç e thash edhe më përpara, ne kemi institucionet janë themeli, janë baza e ndërtimit të Europës. Dhe unë mendoj që institucionet ose një gjykim për institucionet duhet të bazohet performance of institutions. Në punën apo performancën e atij institucioni. So I'm not really sure that I am in a Nuk është se jam position to tepër i sigurt që unë mund të komentoj, të bëj koment, por ajo që mund të them well, having ambitions të kesh ambicie, probably is a fact of life. është ndoshta një fakt i jetës tonë, por ajo që është e rëndësishme është që të shikojmë se cila është puna që ka bërë institucioni. Dhe në këtë rast them që këtu duhet të mbeten komentet e mia. Një shqetësim që ka mbritur nga ambasadorët të vendeve të Bashkimit Evropian është i lidhur ngushtësisht me hedhjen në publik të tezave nacionaliste nga forcat të krijuara rishtas. Ishte e fundit ambasadorja gjermane Holtkemper. E ndani dhe ju të njëjtin shqetësim? Let me say couple of things and tell Më lejoni të them dy gjëra dhe pastaj edhe një histori. Më pëlqen të tregoj histori. In general, në përgjithësi, well, I'm almost always, I mean, ose unë pothuajse gjithmonë, ose shumë shpesh për saktë, jam dakord me ambasadore gjermane shumë shpesh. Not always, but very jo gjithmonë, por shumë shpesh. Let me tell you this. I started fillova të merresha me këtë rajon në vitin 1996. When I was in New York. Kur punoja në New York. Dhe në New York, nga New Yorku më saktë, u ndiqja I would say complex period of the një periudhë komplekse të historisë së këtij rajoni. I remember very vividly that mbaj më tepër qartë në fakt the evening një mbrëmje Easter Friday 1997. Pashkën të premten e Pashkës në vitin 1997, dhe unë kam qenë në Këshillin e Sigurisë në OKB, kur rezoluta për misionin Alba dhe u aprovua dhe disa nga ambasadorët erdhën edhe nga fundjava që të votonin për këtë rezolut. Then I served E më pas, unë erdha në Shqipëri, ku punova për disa vjetë, e pastaj u riktheva sërish në Shqipëri. Në rast se do të më duhet që t'ju thosha që cili është një ndryshim i madh që shoh në rajon, është se rajoni, po ta krahasoj ato që kam parë në të kaluarën me ato që unë shoh sot, rajoni ka bërë progres të mrekullueshëm. Dhe do të thosha që edhe procesi i integrimit ka vënë në lëvizje disa ndryshime të cilat mund të kishin qenë të pamundura për të imagjinuar madje në të kaluarën, në 96-ën apo në 97-ën. Madje edhe më vonë. Megjithatë, unë shoh që ka disa ndarje, shoh disa dobësi. Dhe fuqia e procesit të integrimit është ajo lloj stabiliteti i cili e ka ofruar, i është ofruar rajonit në përgjithësi, por edhe çdo vendi të këtij rajoni në veçantë. Megjithatë, dëshiroj që të shtoj një gjë këtu. Një nga të
të mirat që ka Shqipëria është një rol stabiliteti që ka luajtur në rajon Shqipëria. Dhe unë them që kjo sigurisht ne e njohim këtë gjë dhe duhet thënë. Dhe kjo është vlerësuar edhe në mënyrë pozitive. Ajo që mendoj unë është që është e rëndësishme, po ashtu, edhe në saj të procesit të integrimit evropian, që hapat ose ritmin e diskutimeve, e debateve brenda rajonit të mbahen në mënyrën e duhur. Me fjalë të tjera, ne kemi nevojë që të ndërtojmë dhe të mbrojmë atë që është stabilizuese, një pozitë stabilizuese ose një situatë e këtillë e dinamikave të ndryshme që kemi përjetuar vitet e fundit në rajon. Unë kam besim që progresi apo ecuria nuk është një gjë e mirë jo vetëm për secilin nga vendet, por është edhe një arritje pozitive për të gjithë rajonin në përgjithësi. Dhe unë mendoj që edhe shoh integrimin në BE si një vaksinë kundër çdo lloj dinamike tjetër e cila mund të dobësonte stabilitetin që është krijuar gjatë këtyre viteve. Ambasador Sequi, unë ju kam ndjekur në të gjithë intervistat, deklaratat e rëndësishme që keni bërë dhe keni një preferencë, jam e bindur që e bëni në mënyrë të qëllimshme, për të mbyllur gjithmonë me një deklaratë. Europa është tu për t'ju ndihmuar, ky është atdheu juaj, e ardhmja juaj, përgjegjësia juaj. Dhe mua më lind një pyetje, sa herë dëgjoj. Atëherë trojka e famshme është një mit i shqiptarëve apo i ndërkombëtarëve atëherë? Sorry, unfortunately I couldn't hear the final sentence. Nuk e dëgjova fjalinë e fundit. Trojka. Okay, the trojka. Është një mit i shqiptarëve atëherë apo i ndërkombëtarëve, përderisa ky është atdheu jon, e ardhmja jon, përgjegjësia jon. Now, let me make a few points. Më lejoni t'ju them disa gjëra. Së pari, faleminderit që i keni ndjekur nga kaq afër intervistat e mia. Po, jam tepër i bindur për atë që them. E në rast se do të duhet që të citoja, do të thosha që Oscar Wilde thoshte që ky është mendimi im dhe këtë e ndaj në mënyrë të plotë me të gjithë. Për sa i përket trojkës, jam i sigurt që kolegët dhe miqtë e mi të mirë, si ambasadori Arvizu, që janë miqtë më të mirë këtu në qytet, po dhe ambasadori Wolfat, pra të dy bashkë, do të thoshin të njëjtën gjë. Që pronësinë e procesit duhet ta marrë Shqipëria. Ne nuk jemi arbitrat, nuk jemi negociuesit, jemi partnerët tuaj. Dhe ne thjesht po punojmë me qëllim që të sigurohemi që ai potencial i madh marrëmendës i këtij vendi dhe i çdo shqiptari të zhvillohet në mënyrën më të frutshme të mundshme. Pra, ajo që ju e quani trojka, thjesht këtë po përpiqet të bëj. Por sërish, ne jemi këtu për t'ju ndihmuar, jo për t'ju diktuar gjëra juve, jo për t'ju zëvendësuar. Jam i sigurt që ambasadori Arvizu dhe ambasadori Wolfart do ndajnë të njëjtin mendim me mua. Në fakt, e kam intervistuar zotin Arvizu në këtë studio, më ka thënë një të gjë, zoti Wolfart do ta kem në fund të muajit, do t'ja bëj të njëjtën pyetje. Ambasador Sequi, unë këtë bluzë do ta ruaj për vajzën time të vogël, që unë shpresoj kur ajo ta vesh ditën që Shqipëria do t'jetë pjesë integrale e Bashkimit Evropian, kjo bluzë të ri ende e madhe. Pra, mos rritet aq shumë sa të ri e ngushtë deri në atë ditë. Unë ju falenderoj sinqerisht për prezencën tuaj. Ju uroj punë të mbar. Ju kërkoj ndjes që në një ditë kur ishit pa qef, ju dhe Lisena, unë ju shfrytëzova maksimalisht. Thank you very much. It was a real pleasure to be here. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi vërtet që isha këtu, urime për punën tuaj dhe ju kam ndjekur jo vetëm kur ka qenë ambasadori Arvizu, por pothuajse gjithmonë. Faleminderit ambasadori Sequi.